Kanë mjaftuar vetëm pak minuta me rrebeshiresh që qyteti Durrësi të kdhijet në ujë, në një pjesë të madhe të tij. Rreshtet e shiut të cilat filluan gjatë natës dhe që ishin të forta në orët e para të mëngjesit, shkaktuan përmbytje dhe probleme, ndërkohë që sollën përsëri në vëmendje një çështje që ende nuk po gjen zgjidhje. Rreshtet sollën mbledhjen dhe vrëshimin e ujrave nga kodët në drejtim të pjesës fushore të qytetit, ku të gjitha lagjet poshtë rrugës Mul Qinaku u përmbytën. Me theksuar kjo dukuri duhet të ksheshi pranë stacionit të trenit dhe zonat e tjera periferike. Ujrat që mblodhen në rrugë sollën probleme edhe për lëvizjen e automjeteve. Probleme patën gjithashtu akset në lagje numër 4, në disa segmente të qytetit, si në afërsitë të stadiumit, në lagje numër 18 e tjerë, ku automjetet hasën vështirësi në qarkullim, për shkak të nivelit të lartë të ujit. Një gjë është shqetësuese për qytetarët e Durrësit, posetat nuk funksionojnë dhe për ta nuk është kujdesur askush, duke filluar që nga vjedhja e kapakëve dhe më pas mushja me inerte, që i bllokon kanalet tërësisht. Po kështu banorët theksojnë se më parë qyteti i Durrësit nuk i ka pasur këto probleme, kur rrugët ndërtoheshin pa tendera. Zgjidhjet inxhinierike tashmë, kur janë shpenzuar me miliona, duket se janë të gabuara. Ujrat që mbysin akset e qytetit dhe banorët tregojnë se janë shkelur kriteret rigoroze shkencore që kërkojnë investime serioze. Pra nisur nga kjo, duket se Durrësi nuk është se lagshiu, por janë tendrat korruptiv që kanë sjellë si pasojë këto përmbytje.